Teleshikues të nderuar, mirëmbrëma, ju ftoj si çdo të premte të na ndiqni në emisionin TV Arkiv. Vazdojmë të jemi në 10 vjeçarin e viteve 70-80, ku siç shifet nga gazetarët e këtyre viteve të redaksisë shqipe, një vëmendje veçantë i është kushtuar arsimimit. Nëpërmjet kronikave të tyre ne shikojmë se si ka funksionuar arsimi në ato vite, dhe jo vetëm, por dhe një vëmendje i shkushtuar dhe një vetorganizim i mirë edhe pushimeve verore dhe dimërore të nxënësve si një formë që do ndikonte direkt në edukimin dhe formimin e tyre edhe jashtë shkollës. Në vazhdim, kemi përsëri një emision të Ahmet Mehmetit, i cili flet për pushimet verore ose qendër rekreativo zbavitse e ngritur diku në liçenet e Maqedonis, sqarohet gjatë emisionit, mos t'i themi të tëra që në fillim, për të qëndruar gjatë pushimeve nxënësit dhe një kohë sish për t'u marrë edhe me aktivitete kulturore. Ahmet Mehmeti sqaron deri në detaje se si funksiononin këto qendra që me sa di uni ushtën edhe kampet e pionerve, të cilat ishin të organizuara, kjo është shumë interesante, në kuadër të kryqit të kuq të Maqedonis. Le ta ndjekim emisionin në vazhdim dhe rikthehemi në studio. Është kjo pushimorja qendrës për kuadra dhe rekreacionin e fëmijëve dhe të rinjve pranë këshillit të organizatës së kryqit të kuq të qytetit të Shkupit që gjendet mbus liçenit të Ohrit në Struk. Është kohë e mëngjesit. Dielli përsa ja kishte falur rrezet e para liçenit, e ky shkërqeu i tëri dhe i pushoi valët që kishin tundur gjithë natën e lume. Në pushimore akoma s'dëgjoi muzika për zgjimin e 300 ca fëmijëve sa kishte turni i katërt dhe i fundit për këtë sezon verore. Kështu fillon dita, kështu fillon jeta, kështu nis gjallëria në këtë pushimore, në këtë qerë dhe hareje gëzimi fëminor. Na e kaluam një ditë në këtë ambient kaq të bukur bashkë me fëmijët e kësaj qerdheje dhe ja si duket ajo.
E pra në këtë qerë dhe hareje dhe gëzimi i fëmiror, thot Ahmet Mehmeti për pushimet në bus të liçenit të Ohrit, në qytetin e Strugës, ku kanë shkuar pionerët të kalojnë pushimet, por palën asnjëherë më njanë edukimin, bile dhe si të regulojnë krevatet. Nuk e dini, regulojnë sot krevatet fëmijit, po gjithsesi mësuesët, po edhe prindrit, pa dyshim ja u kanë mësuar këtë gjë. Do të vazhdojmë me një tjetër kronik, ajo ka të bëjë përsëri me arsimin, por këtë radhë në Shkup, në shkollën më të madhe Shqipet, që duhet këtë qënë pa dyshim shkolla Liria, ku edhe aty përveç procesit mësimor, flitet edhe për aktivitetet jashtë shkollore, që me sa duket janë punuar me shumë përkushtim nga mësuesit dhe nxënësit, me një seriozitet rigoros që nuk e di, është gati e barabartë me angazhimin për vetë mësimin, për vetë orët. Si që e vu të rej, aktivitete shumë të plota kulturore në shkollën Liria, një kor i madh, jo vetëm i organizuar mirë nga dirigentja, që nuk e dim kush është, sepse nuk kanë pas titra, këta e ritheksoi. Dua të them se shkolla Liria ka qenë një shembull për të ndjekur, në herë pas herë në emisionet tona kulturore, ish profesor, drejtor të shkollës Liria, na kanë folur për këto aktivitete, ku ish kushtuar një vëmendje veçantë, edhe pse me ideologjinë e kohës, ato kanë edukuar një brez me dashuri për poezinë, për teatrin, për mësimin,
për pamjen estetike që duhet të ketë një nxënës e plot gjëra të tjera komponent të edukimit të nxënësve. Një personazh që më të kujtohet tani, i ndjer tashmë, të cilin e kam pas gjatë në një bisedë, është Aluf Shamidi, ish drejtori shkollës Liria, ideatori shumë aktiviteteve, jo vetëm i klubit sportiv, por edhe i shoqërive, i një shoqërie kulturore apo i disave, por në shkollë derivon, derisa ndroi jetë, Alush Hamidi është simbol i profesorit të përkushtuar, jo vetëm si profesor, jo vetëm si drejtor shkolle, por edhe i të gjithë aktiviteteve kulturore dhe ai ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në tërë shkollën Liria, ka ngritur zërin për kushtet në shkollën Liria, për problematikat në shkollën Liria dhe ka ndikuar shumë në përparimin e të gjithë nxënësve që kaluar në për duart e këtyre profesorve, jo vetëm të zotit Alush të ndjerë tashmë si që thash, por dhe të shumë profesorve të tjerë të përkushtuar që pas një interes material kanë ndimuar që nxënësit që dalin nga kjo shkollë të dalin sa më të plot, sa më të edukuar, me një formim intelektual dhe me një rrugë tashmë të treguar. Ky është efekti këtyre emisioneve të risjellim në kujtes dhe pse jo të vazhdojmë traditën që e vun këta profesor heronj, do të thosha. Mirëmëngjesi, emir si vini në shkollën tonë. Unë quhem Sadet Teferizi, jam nxënëse e klasës 8 edhe sot e kam për detyrë të ju udhëheq në shkollën tonë. Shkolla jonë mban emrin e heroit të popullit Bajram Shabani. Shkolla jonë gjendet në qendër të Kumanovës. Kjo numron afro 1300 nxënës të shpërndar në 36 paralele, 19 të ulta dhe 17 të larta, si dhe 2 paralele të fëmijëve të moshës parashkollore. Kushtet në të cilat zhvillohet mësimi janë mjaft të mira. Ndërtesa shkollore është një godinë e re. Pjesa më e madhe e lëndëve zhvillohet nëpër kabinete përkatëse të pajisura me mjete pune. Prandaj shkolla jonë është ndër më të mirat në komunën e Kumanovës dhe dallohet në procesin edukativo-arsimor. Për këtë flasin edhe shumë lavdërata, mirënjohje, plaketa e trofej të ndryshëm që i zbukurojnë muret dhe vitrinat e shkollës. Gjithë kjo punë e mbar zhvillohet nën kujdesin e përhershëm të më se 40 arsimtarve tonë të dashur, të cilët nuk kursejnë mundin e tyre që procesi edukativo-mësimor të zhvillohet sa më mirë. Përveç mësimit të rregullt në shkollën tonë, më të madhe zhvillohet edhe aktivitetet e lira. Veçanërisht dallohet grupi letrar, grupi recituesve, grupi dramatik, grupi këndues, solistët, duetet e tjera, si dhe grupet e biologëve dhe historianëve të ri e tjerë, me të cilët sot do të keni rastin të njeheni drejt për drejt. Bye.
Nga grupi letrar, veçuam Hyrje Kasumi, nxënëse në klasës 7-1. Sot do të prezentojmë me poezim personale kushtuar Bajram Shabanit. Urdhërone. Një ditë të bukur, kur dielli filloi të perëndoj, para bustit të Bajram Shabanit e vetmuar qëndroj. Kështu duke qëndruar, bustin e shikoj dhe për këtë trim të madh fillova të mendoj. Në lulen e rinis, doli nga shtëpia, tash duk e rësina të gëzohet liria. Në tetorin e ftoht, në karadak unis, popullin ta çliroj nga prangat e robëris. Bashkë me shokët e ti, në Belanovc luftuan, por jetën bajramit të ri, armiqt i ashuan. Vdiq në atë muli, nga dora e padrejtësis, por tash popullin e ti, e ngroh rezja e liris. Pamjen e ti rinore, me habi e shikova, ende e menduar nga busti u largova. Për punën e historianëve të rinë, dhe të në njohtojnë nxënësja Suzana Pajaziti. Jam antare e grupit të historianëve të rinë, në të cilin së bashku me shokët e shoqet, këtë vit në aktivitetet e lira të historisë, kujdes të madhi kemi kushtuar kampionatit të diturisë. Mund të shtojmë se në vitin e kaluar, në garat komunale, kemi zënë vendin e tretë në histori. Remzia Saiti është recituese më e mirë e shkollës sonë. Ibri derdhët në qetësi, gjëmon, nata ik, në zemër të lënduar më besin gjurmat e saj, kalon si bishe e gërsuar. Zveçanin e pus agimi, me rezet e para si nëna fëmin. Oh, zemra të ndryme nga mjerimi, kur dhe të gëzoni malirin. O shok, ndëgjom, i ri jam, ende si a kam thith nektaren e rinis, ende ashti im njom dërtam bërsi fëmis. Oh, ende, veç 17 herë lullin duke lullzuar e kam par, e sot dhe të vdes, si zogu pa krih, kur delse pari të fluturoj. Dëgjom, kam lind ku pëlcet zemra e gurit, ku tokës i vjen era, në vatrën e ngjyrë në blozën e jetës, në ngjyrën e skamjes. Pra, në syt e miflen ersina e gjumit të tokës, ersina e ditëve të humbura ku e lashve dvehtë në jetën. E sot, dhe të vdes, pse kërkova të emjeri e jo tingull i skamjes. Hje emjerimit lumdjersës dhe gjakut. Por s'ka gjë, e di, prej nesh dhe të lind liria, ndër e fsheu në lecka tona, në shtresat më të thella të zemrës, në rrezet e shikimit ton, në lotët e idhët të nënës tokë. E di, prej nesh dhe të lind njëriu, me fuqin e rufes, që ta shem kështjelën e vajtjes, mjerimit robërisa. Lule molie moina, jeti nana ylehan, lule molie.
Grupi dramatik i shkollës son është duke pregaditur një pjesë teatrale për fëmijë për të cilës po veçojmë një fragment. Ku është nëna? Shkoj tek qitë dashtë të këtë. Po ti që duke bërë aty? Po përgatis mësimin. Ha, që e bërë ashtë të ake? Se që mërë? Shiko këpucët si ti, plët me baltë. Në do me kyre me këpucët. Dyshe meni këpër baltët. Pas ta rubet se ike? U bubu akim për kokën të ndë. Po ku e tjetë e krejtë këtë baltë? Më spyt më gjallë, luajtë në futbol. Të shije se si mbrojësha pikër i si borota. Të gjithë për më shtonin nga se mbrojësha mi. A ma ditë të kishe por një moment, sigur ishtë gollë të kisha dhe. Por, e di, i Sufi kishte topin. Afro 5 metra shishte Demiri, 1 metra afër meje. Sufia hodhe Demirit, Demiri s'kesh ku shta mbar. A i sa u bëgati, unë si matë që gjëmë në këmë dhe arën bej topin. Unë do më 3 me dhe dhe fitoha 500 dinar të vjetër. Si? 500 dinar? As më kupton moj, po me para luajtëm. Do me thonë në bijaz, a? Si me ndonë ti me shaka, a? Jo më i dritë, pranda ju të tirova të sunim në balë. Për ndrysh asë kë kishe të tentuar të mbroja atë qëtim. E, agi, me ndo se qka për me trashani tje duke bërë. Robe të shyte në balë, pas taj ke i luar të me para. E ta dish me se kema një rrugë shumë të mbrapshtë. Në me që të shkosh në shkotë të mësësh, të shoqërohesh që Sufi dhe Demirit. Për një moment po hym edhe në kabinetin e biologjisë. Këtu takojmë grupin e biologëve të rinj. Për punën e këtij grupi do të na njoftojnë nxënësja Zeinure Salihi. Grupi jonë numëron 20 antar nga klasët e larta. Tani jemi duke u përgatitur për garat e sivjeme që do të mbahen në territorin e komunës son. Për ndryshe kemi marrë pjesë edhe në garat e vjeme të cilën për herë të fundit e zunë vendin e dytë. Ju lutem, që jeni duke bërë ju? Ne jemi duke shikuar në mikroskop dhe indet e njeriut dhe ato që shikojmë e vizatojmë në fletore tona. Kjo është puna jonë kabinetike. Për ndryshe dalim në natyre çdo javë dhe mbledhim bimë dhe shtazë dhe i përpunojmë dhe këto i përpunojmë në kabinetin e biologjisë. Natën e mirë të gjithve juve që na ndoqët, ju rikujtoj se premiera e ardhshme do tjetë
pikërisht ditën e premte në orën 19:10 dhe ritransmetimi do të jetë ditën e shtunë në orën 13:15. Natën e mirë dhe faleminderit.